para me në ova që ndo. Në sincerisht, faleminderit shumë që erdhët. Nuk, me knatësi. Që thoi Shqipnia, nuk parashtiri. Nuk parashtiri. Anina, shumë. Mujna me fole dhe për edukim, për qatë kishte. Po, për qatë ajo thira, se ju i në të bëni edukim, se si duhet TikTokën me shpëzua dhe për të mirë. Po. Dhe me thonë, nuk e keni banalizu. Me video të juja i shikoj edhe me fmite me. Nuk më vjen keq, me i shiku. I përshëndesim fmite. Po, dhe janë fans. Nili dhe Lumi janë fans atë ju, i shikojnë video. Në shëndesim dhe Lumi të për qaj ka shumë. Pe dipse. Në përshëndesim dhe Lumi të ndë. Fajnë dhe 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 shkojmë dikon, qof televizion, qof dikon, veç me pikafe me dikon, kjo pa dalë njëfshë me dikon, e lidh dikon, nuk e di që që apën. Nuk e ka mund faj që si një kusherit e vetë. Të vizur me u luptu ma shumë, se besoj që dhe ti dalë njëfshë. Krasnisht janë shumë anë e mbonë. Me cjak në anisë e kërante dhe na të dalë njëfshë. Ka mund, hanoj në atë e lupë një filmë. Po të grishtë të putu më nalë, ju i një kanë kolik në medium, në një medium që keni punu bashkë. Para prakesh kena qenë shok. Para prakesh shok. Edhe jetoj la me një mahal. Okay, dëmë dhe këtu ka qenë ajo për me nisë me i bo video të bashkë, sepse fillim keni bo se cili për vete video në TikTok. Edhe po, se i unë nuk është që konë shumë aktiv në qatë ko. A s'ke bo heqë. S'ka bo heqë. Unë pas në shprejsë që mu i me bo në e herë. Po, më reqë që shprejsë abde se fundit. Kur nuk ishë vonë me dhezë në TikTok? Mu vishë po vinë me zhjetë një ajnë një këshike si Agnesa, do me pa. E, atë së të bjarë ora. Me pas një këshike t'ju. Vonë bëllaj në njësë, po, po, apëshaj fuqia e TikTok-ot, shumë për një kohë shumë të shkurt ja ka njës njerëz me në njohë si një dyshe që po funksionojnë a shumë mirë. Na që njëjtën kimi e kena pas gjithë edhe prej kur kena qenë veç shok, mas ne edhe kolegë në emision që jetërum në KTV, e cila periud nuk është që zgjati, në ashtë ta qatë so kishin pas qefna me zgjati, po qashtu kenë rjedhat e jetës dhe... Kështu e pojnë bardezi pashtu. Edhe baticat dhe zbaticat. Po, në ashtë ta dhe fati që jena në menima hall, edhe e kena kohën e lirë për qëta shtu dytë, para ditën, po mujna me u koordinua dhe me u po ma shpesh. A, është rritë edhe më shumë a i vaj, bishë është një, sa i prej momentit kër i bani edhe këtë vitë. I rritë ma shumë edhe arshtyjet për medalë dhe me u po gjithë e vetë. Po, dhe, okej. Video. Aden, po mënej, une tha dhe Agina kemi qenë emision bashkë, më nxesit una ka njësë krejtë ndryshë prej asoj që gjysh njësë njësët. Qëtash momentalisht une ketë fokusin e këmë të rejtë sociale dhe qaj është puna të cilën njëmë të e bo. Agi punën e vetë primare ka mas dite, kështu që para ditën po e kemi krejtë së shlirë, edhe po e shfrytëzojmë që medalë përveç me pikafe, edhe me gjiruna i spot aty këto kur po kemi na ide konkrete.